bashkëpunëtorë i LDK-s akademik Isa Mustafa, me bashkëpunëtorë. Të nderuar qytetarë të Vitinjës, familje të dëshmorëve, veteranë dhe invalidë luftës, ju kryetorë të degëve fqinje me bashkëpunëtorë, të respektuar kandidatë të LDK-s për Asamblejën Komunale, media të shkruar dhe elektronike, pjesëtorë të shoqërisë civile, policia e Kosovës dhe ju mergëmtor të respektuar. Zonja dhe zotëri, mirë se keni ardhën festën e madhe në ceremoninë e përmbylljes së fushatës për zgjedhjet lokale të 3 nëntorit në vitin e LDK-s, në vitin e vizionit rrugovian. Mirë se keni ardhën në pastionin e fitoreve të mëdha të LDK-s. Qytetarë të respektuar, elektorat tradicional i shtëpijës më të madhe politike të Kosovës. Ka muaj të tërë që unë dhe strukturat udhëhecëse të degës i LDK-s në Vitinj, grupet ekspertëve dhe kandidatët tonë për ansamble komunale, kemi bashkëbiseduar me ju dhe në bazë kërkesave tuaja nga çdo cep i komunës sonë, kemi hartuar programin qeveresës për vitin 2013-2017, këtë program politik dhe qeveresës që përmban në vetë gjitha fushat e organizimit jetës në komunën tonë, e kemi shpalosur dhe kemi diskutuar bashkë gjatë gjithë muajit të fushatës gjedhore. Ky program qeveresës është më shumë se kontrat me qytetarët, është binom i besës dhe shpresës, siç që është dhe të jetë gjithmonë binom i LDK popull. I nderuar kryetori Isa Mustafa, moshi i fitores së LDK-s në Vitinj është në rovin më të madh. E besojmë fuqishëm në tërë Anamorovën dhe në tërë Kosovën. Kjo popullot brilonte i ka në zamër tri shkruajnet e orta LDK dhe babojnë e Kosovës moderne, presidentin historik dr. Ibrahim Rugova. Përbashkët i ylli me qytetorin që 24 vite duke posër parasysh synimin e vetëm, shtetë ndërtimin, demokracinë e mirëfillt dhe mirëqenjen qytetore në obligon dhe në motivon edhe më shumë që këtë besim koncensual të qytetorëve tonë në LDK-n ta kthejmë në punë, ta kthejmë në sundim të ligjit, në projekte zhvillimore dhe në perspektivë të ndryshme për brezin e ri dhe fëmijët tonë. Të nderuar qytetarë të Vitinjës, elektorat besnik i LDK-s, si kandidati juaj për kryetor të komunës, ju zëtojmë se së bashku me asambleistët tonë brilant, si dhe me ekipin tim, do të realizojmë me përpikri programin tuaj qeveresës, do ja kthejmë dinitetin Vitinjës, do e bëjmë komunën tuaj institucion të mirëfillt në shërbim të qytetarit. Garantë se zotimeve të në është vetë kretori LDK-s dhe kryeministi ashëm i Kosovës akademik Isa Mustafa. Për andaj, juftoj që me dodëm të renëntur në mënyrë masovike dhe solemnisht të delin në votime të votën e adresin e besës dhe këthimit të dinitetit, LDK me numër 78. Vitinja vëtën vetëm njerë. Miro poshën festën e modët fiturës, ju falimderit gjithë.
Falënderit shumë. Qytetarët Vitis, antarët Lidhjes Demokratike, simpatizantë Lidhjes Demokratike, përkras të LDK-s, gjithë ju tri që po i shoh kaq shumë këtë tubim. Ju përshëndesil dhe ju uroj për një pjesëmarrje till kaq të madhe në një tubim kaq të rëndësishëm të përmbylljes e fushatës parazgjedhore në Viti. Ju përshëndes juve kryetari i ardhshëm i Vitis, zoti Sokol Haliti. Në një atë rinë ditë më ndetë do të më thimë kryetar. Juve të nderuar kandidat për kuvendin komunal të Vitis, që jeni këtu së bashku me ne, cilve ju uroj shumë suksese, dhe jam i bindur se meritoni të merrni votën e qytetarëve të Vitis, sepse qytetarët kanë bërë një zgjidhje të mirë me kandidatin për kryetar, kanë bërë një zgjidhje të mirë pashtu me kandidatët e tyre për antarët të kuvendit komunal, dhe me këtë zgjidhje, nga data 3 nëndorë, Vitia mund të bëjë ndryshime të mëdha, mund të bëjë ndryshime pozitive, ndryshime cila do të mundësojnë një zhvillim më të shpejt Vitis, do të mundësojnë që gjithë qytetarët e Vitis të jenë barabartë para pushtetit lokal, do të mundësojnë që trit të kenë perspektive në tyre, do të mundësojnë që bizniset që zhvillohen Viti të zhvillohen mirë të pavarur dhe me një përkrahje të barabartë të komunës e Vitis, do të mundësojnë që arsimi të jetë më i mirë, cilësi arsimi të jetë më mirë, infrastruktura arsimit tjetë ajo që është premtuar nga kryetari ynë i ardhshëm i kësaj komune, zoti Sokol Haliti. Ne dëshirojmë dhe kërkojmë nga qytetarët dhe nga gjitha aktorët që marrin pjesë në këto zgjedhje, që zgjedhet me qenë të rregullta, që zgjedhet me qenë të mira, që zgjedhet me qenë transparente, që të respektohet vota e çdo qytetari. Ne i bëjmë ftesë zgjidhve që mos të prekën në votën e qytetarit. Vota e qytetarit për ne është votë e shenjtë, pra ndje dhe rezultati cili do del nga kjo votë, do tjetë rezultati pranushëm dhe rezultati shenjtë. Ju të gjithë keni mundësinë që në këto zgjedhje të bëni ndryshime. Keni mundësi që të thoni korrupsionit jo, që të vendosni kundër korrupsionit. Keni mundësi që të vendosni ndaj gjithë atyre që pengojnë zhvillimin ton urban, që pengojnë zhvillimin ton hapsinor. Nda gjitha tyre që pengojnë një prosperitet më të madhë familjes, një prosperitet më të madhë të ekonomis, një shkollim dhe një arsimim më të mirë. Dhe në qovë se ne gjithë jemi për alternativën tonë, alternativën qeverise dhe bazuar një den dhe programin politik që kemi trashëguar nga presidenti Ibrahim Rugova, atëherë unë kërkoj nga ju që gjithë delin votime dhe gjithë ta votoni kandidatin e Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Vitis, zotin Sokol Haliti, konsekvent të gjitha premtimet që zoti Haliti ju ka dhënë juve. Gjitha to premtimet që janë vënë këtu janë premtimet cilat duhet realizohen. Sepse ne do t'japim përgjegjësi dhe llogari para qytetarëve tanë. Na bërë të kësaj unë ju kërkoj
që gjithë ju delin votime, kërkoj që mos të mëngoj askush, sepse vota është një pron e shajt e qytetarit, që në smutë ja delegoj askujt, dhe smutë a lënë papljotësuar, pra ndaj në mërë të gjitha tyne që janë sakrifikuar për Kosovën, në mërë të luftarve të liris, në mërë të veprimtarve të lidhës demokratike që kanë punuar shumë, që sot e 24 vjetë po punojnë për pavarësin, për lirin dhe demokracin e këti vendi, në mërë të atyre që e kanë flijuar jetën për këtë liri, ne nuk do të alëshojmë shansën që të marim vendimet cilat këtë vend e qojnë për parë. Edhe këtë vendim do të miret me datën 3 nëndorë. Ju uroj shumë suksese dhe uroj që vendimit tjetë në interesin e juve. Falderit shumë. Parasysh Lidhja Demokratike Kosovës është parti gjithë përfshirëse, këtë e tregon edhe fakti që në këtë listë janë përfshirë gjitha grupë moshat dhe njerëz të profileve të ndryshme. Andaj më lejoni të prezantoj para jush.